Tre ushtarakët e repartit të Zallherrit u lanë në burg këtë të hënë nga gjykata, të akuzuar për shpërdorim të tyre pas bulimit të 125 rënjve kanabis në repart, shefi i sigurisë së repartit Gramoz Mullaj dhe dy specialistët e zbulimit Rustem Koçi dhe Gentian Zhuda nuk e pranuan akuzën para trupës gjykuese. Gjatë mbrojtjes së tyre ata u shprehën se 120 hektar tokë është e pamundur për t'u kontrolluar e gjitha. Të akuzuarit pretenduan gjatë seancës se kanë lajmëruar reprorët e tyre për territorin e thyer dhe pamundësin për të ushtruar kontroll. Ndërsa avokatët mbrojtës të tre ushtarakëve deklaruan se ndaj tyre nuk mund të ngrihet akuzë pa dalë akt ekspertimi. Sipas burimeve, lënda narkotike e ndarë në 6 parcela dyshohet të jetë mbjellë në muajin maj. Për ngjarjen deri tani në polici kanë dhënë shpjegime 13 persona.